Përmjëri deshme është plagosur me armë zjarë i një personë i zbërishë, ndërsa deri më tani është arrestuar vetëm një personë, Iliaz Avdilari, 24 vjeqë, me precedent penal. Ndërko, policia po punon për arrestimin e kushuririt të ti njohur zicubi, teksa në banesjen gjetur dy fika. Lagosja 24 vjeqari Durian Vangjeli në bromjene së mërkurës në zonën e jusberishtet po etohet nga policia se një atentat i mbetur në tentativ. Në momentin që ka ndodhë në njarja i riu ndodhë së bashku me dy miqë të ti dhe që për policin dyshimet janë se ata ishin të armatosur. Burimet pranë policis si jaruan se Vangjeli së bashku me miqë të ti sa po kishtë ndaluar makinën dhe i pari që kam komunikuar me 24 vjeqarin ka qeni Lias Avdi dhe Arit është më i ja Këj fundit ka pyetur Vangjelin se të shfar po bënin ato orë të vonë të natës pra banesës së familjes Avdi por a i nuk është përgjigjur, ka hipur në makinën e ti dhe është lerguar prej andej në drejtim të rrugës e qelqit. Por pas ti ka shkuar dhe një tjetër mjet në të cilën mendohet të kënë qenë të pak të në 5 persona. Pikërisht nga këj mjet është qëlluar me armë zjari, kumbeti i plagosur në dorë 24 vjeqari Dorian Vangeli. Me pas kësaj, autorët u nga vendjarja. Nga vendjarja u largua dhe i plagosur, vendosurin bashkë me miqët e tij, për të cilën dyshohen se kanë fshehur sendet e jashtëligjshme që mund të kishin pasur me vete. Vetëm pak orë pas ngjarjes, efektivët e komisariatit numër 6 në Tiranë dhe FNSH-ja bën të mundur arrestimin e një prej të dyshuarve, 24 vjeçarin Iliaz Avdillari, i arrestuar disa vite më parë për vjedhje me dhunë, ndërsa u shpall në kërkim kushëri i Fatmir Avdillari, i njohur me Nov Koncubi, gjatë kontrollit të ushtruar në banesën e tij, policia i sekuestroi edhe dy thika Fatmir Ravdilari, një hor ndryshe si Zupi i Zberishtit, është një emër jo pak i njohur për drejtsinë dhe i dënuar për dy vrasje. Ai së bashku me të vëllain Ilirin, por edhe me persona të tjerë kanë qenë të njohur si antarë të bandës së Zberishtit në vitet 97-98 të akuzuar për shumë vepra penale, mes të tjerash edhe vrasje. Fatmir Avdilari ka ishë ndënuar me 12 vite burg, ndërsa doli nga i qelia në vitin 2008, një vit pas doli a i Ardian Tahirin me 11 pril 2009. Tahiri u vrami një klumë në kokë në rrugën Irfan Tomini në Tiran. Në ato kodë, Zupi pranojnë në qukat krimin dhe deklaroj se Tahirin e kishen djeku prej një jave. Si pas policis, Fatmir Avdilari ka pasur dyshime se emigranti Ardian Tahiri i kishte vrarë vëlajnë, fichiri Avdilarin në Athin. A i ishte ekzekutuar në janar të viti 2008 në Greshi dhe më pas ishte djekur në kohon kur vëlajti Fatmir Avdilarin do në Burg, por pavarësisht deklarimeve të Zupit, Prokuroria dyshonte se konfliktet e tyre kanë qenë më të hershme. Sapo ka dal nga burgu Fatmir Avdillari i njohur me pseudonimin Cupi, blodhi të dhënat për vrasjen e vëllait dhe dyshimet e çuan te Kardian Tahiri, ndaj të cilit u akmor duke e vrarë. Ndërkohë që vëllai i zupit i lir Avdillari ka qenë i dënuar për vrasjen e biznesmenit italian Stefano Rossi. Vrasja u krye në 27 janar të vitit 1998, në momentin ku Rossi kishte tërhequr 30 milion lireta nga banka dhe u ekzekutua vetëm 100 metra larg fabrikës së tij